sektori i turizmi në këto momente në Vlorë, po vuam pak, se nuk parim të kuptojmë dot se sa fluks do kemi maksimale dhe sa minimal. Shumë dobët. Ka turista, po s'ka po t'i blerëse. Tani si kur ka rënë pak puna, po qershori ka qenë akoma më mirë. Janë të huaj, zakonisht? Janë të huaj, po. Tani ka edhe goxha shqiptar, po nuk shikoj sa kishte vjet shqiptar. Ka rënë goxha se ka nikur në Greqi, nuk e di, mendojnë se janë me sa dëgjoj janë shtrenktuar çmimet që thonë për restorante dhe në për këto, po neve çmimet siç i kishim i kemi. Sektori turizmit në Vlorë duket se po vuan pak në këto momente. Më shumë po punojnë me të huaj, ka pak shqiptar nga Kosova dhe nga Shqipëria që kanë zgjedhur Vlorën për të pushuar këtë verë. Vjollca Murataj, administratorja një hoteli në qendër të Vlorës, thotë se nuk e kupton sepse po ndodhe gjithë kjo. Përgënjeshtron ato që thuhen nëpër media apo portale të ndryshme, si për çmimet, ashtu edhe për shërbimin. Më vjen me të vërtet keq se ne japim maksimumin, mendoj çdo njëri prej nesh që ka një struktura komoduse ose punon në sektorin e turizmit, jep maksimumin për t'i shërbyer këtij klienti dhe për ta kënaqur që kur hyn tek struktura tona derisa dalin. Dhe për çmimet, secili flet sipas xhepit të tij. Për pensionistët shqiptar sigurisht janë të larta, ndërsa krejt ndryshe për të huajt. Për tash Shqipëria ka çmime të lira dhe është vend ideal për të pushuar. Shumë të larta. Të gjitha çmimet janë larta. Ne kemi erdhur nga Florida. Çmimet në krahasim me ande pak më lirë, po prapë të shumë të shtrenjta për Shqipërinë. Prices very cheap, yeah. Çmimet shumë lirë, shumë mirë janë. Po paguajmë 70 euro në natë. Ne kemi ardhur nga Anglia, kemi vizituar Tiranën dhe Vlorën. Jemi shumë të kënaqur. Njerëzit janë shumë të mirë. I think the prices are really good compared to back. Mendoj se çmimet janë shumë mirë. Duhet të kthehem sërish këtu. Anglia është shumë e shtrenjtë, por ne këtu është shumë mirë. Jam vendosur për 8 net në një vilë në një marë. Njërzit janë shumë të dashur. Dihem si në familja, ju lumt. Nuk kemi pasu ndryshim çmimi për akomodimin. Mund të kemi bërë një ndryshim të vogël dhe në bazë të rritjeve të taksave që nga ka ndodhur për vitin 2023. Kuna e arritur si drita, uj, takse fjetjes dhe normale dhe neve kemi filluar të kërkojmë një ndryshim në rritje, po jo një rritje drastike. Një dhomë dyshe përfshirë mëngjesin, parkimin dhe internetin kushton 75 euro në ditë javë në Vlorë, ndërsa në gusht e njëjta dhomë do të kushtojë 90 deri në 100 euro.